Edhe për këtë javë do të njeni në përmjet vitrinës e librit me tituit më të ledzuar nga qytetarët Elbasanas. Ftes në studio nga Ismail Kadare është botuar për herë të parë kur Shqipëria ishte ende një vend në, në diktaturën komuniste. Ledzu e seti gjatë ledzimit i kryojt për shtypja se komunizmi ka rënë në Shqipëri. Me shaka, nga Domenikos Starnone, një libr tjetër mjafti ledzuar këtë javë, prindrit e Mario Evogël, duhet të shkojnë në një konferencë, matematicienësh ose thjesht të marrin kohë për të kuptuar nëse martesa e tyre është drejt fundit. Prandaj fëmia lihet nën në kujdesin e një gjyshi gatit pa njohur për të, një ilustruese të vjetër, të vrazhtë e punë shumë që jeton prej shumë vitesh në Milano. Dhe sa për të vejgjlit, një liber i preferuar ishte uthtimet fantastike të armirit nga një lakurti. Në këtë libër për fëmi rëfet historia i një djalit të vogël rreth 8 vjeq, i lindur në një qytet minatorësh, dikun në veri lindje të Shqipëris. Fati deshi që a i të jeton të atje të qapite nga mëngjesit deri në të ngrysur, bashk me të mëneti, mbigurët prej ari të ati qyteti.